Bashkia Vaudejës nënshkroi kartën europiane për barazitë grave dhe burrave në jetën vendore, duke ndërmarrë kështu një angazhim zyrtar ndaj parimit të barazisë gjinore. Nënshkruajmë këtë kartë të barazisë gjinore, për ne si bashki e Vaudejësit, edhe pse një bashki e vogël dhe rurale, është një knatësi, pse jeta është në gjithë botën barabar. Të flasim për një barazisë gjinore, është baza e një shoqërie që të aspirojmë në të drejtat e bashkimit evropian. Ne si bashki do zotohemi shumë fort që gratë dhe vajzat jenë pjesë e fort aktiviste, që zani tyne të jetë pjesë e këtyne planeve, jo vetëm burrave dhe djemve, por edhe i grave dhe vajzave. Alba Agulli, menaxhere e projektit, tha se Bashkia Vaudejës me nënshkrimin e kësaj kontrate bëhet pjesë e 18 bashkive në vendin tonë, të cilat ndërmarrin përgjithësi e veprime në fushën e barazisë gjinore dhe fuqizimit të grave. Është bashkia 18, domthonë i bashkohet 17 bashkive që e kanë nënshkruar në Shqipëri. Të gjitha duke nënshkruar këtë kartë, faktikisht bashkia angazhohet për të siguruar barazinë mes grave dhe burrave, si një duke i dhënë një vëmendje të veçantë këtij komponenti me qëllim përmirësimin e jetesës në qytetin e bashkinë tuaj. Nën kryetari Bashkisë Vaudejës Kristian Shkreli, njëherë kandidat në zgjedhjet e 14 majit, tha se Bashkia Vaudejës prej vitesh ka në vëmendje politikat e barazisë gjinore. Edhe Këshilli Bashkiak, në përfaqësimin e Këshillit Bashkiak, në Bashkinë Vaudejës janë nga 50% femra dhe 50% meshkuj. Një kohë që dhe në administratë, po thuj se 50% e punojësve të bashkisë administratës janë gra dhe vajza. Gratë në Bashkinë Vaudejës do kenë rolin kryesor në drejtim dhe në administratë. Bashkia Vaudejës tashmë mund të përfitojë nga praktikat më të mira europiane, duke rritur njëkohësisht prezencën e saj në nivelin europian, si dhe bashkëpunimin në fushën e barazisë gjinore.